Pa, Ori, ka politika këshillimi që bëhen tek maturantët, apo atë çfarë do familja dhe çfarë ke që vetë? Jo, janë të dyja këto politika. Njëra është në shkollë që zbatohet, dhe tjetra është në familje çfarë aplikojnë prindrit tek maturantët. Dhe shumica e maturantëve, të them, ndoshta vitet e fundit, janë kanë dalë pak të zotë vetes për thënë dhe zgjedhin atë degë që duan, por sigurisht ndikon dhe familja, sepse duke qenë se prindrit jetojnë në Shqipëri dhe i shohin sa vështirësi kanë, synojnë që të çojnë fëmijët drejt një profesioni ku do kenë të ardhura të mjaftueshme për të siguruar jetesën. Dhe u thonë dhe fëmijëve që lere pasionin, se do, nuk do të mbaj gjatë me para, me punë, por shikon atë profesion që do të siguroj të ardhur për gjithë jetën. Funksionojnë dhe orët e këshillimit në gjimnaze, por sigurisht jo në ato nivele që ne do donim të ishim për të orientuar vërtet maturantët në ato degë që ka oferta tregu i punës, që ka kërkesa. Dhe sigurisht dhe këtu pastaj është pjesë e qeverisë që duhet të merret me një rishikim pagash në këto profesionet me degët me prioritet kombëtar, siç janë mësuesia, ku ne kemi kërkesa, por nuk i preferojmë maturantët për shkak të pagave që nuk janë në nivelin e duhur. Faleminderit Ori. Zoti Muça, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit, kënaqësi ditën e mbarë në vim. Shkëputem për një hapësirë publicitare.